Juliana, Nura, meshkujt shqiptar në shtrat janë fjalë shumë për punë pak, ndërkaq një lem vjen edhe nga një xhëllshkira që zbulon arsyem se nuk e mban dot të nazën. Në një intervjistë së fundmi u diskutua një tematikë që sot vijon të mbetet tabu shoqërinë shqiptare mbi marrëdhëniet, e ftuar në panel mes të tjerash ishte dhe Juliana Nura, e cila ka bërë një deklaratë që nuk do ju pëlqej shumë nga ndjenjve shqiptarë, teksa u shpre: kam diskutuar shpeshherë këto eksperiencat seksuale që kanë shoqëria jonë. Në Evropë nuk është problem kur ke të tilla probleme, po kur ndodh diçka, çunat këtu flasin shumë çfarë bëj unë në shtrat, pastaj kur vjen puna, jo nuk u bë ajo, jo nuk u bë kjo, do me thënë është akoma tabu këtu që nuk e shohin doktorin. Tha jo, teksa tha se marrëdhëniet në shtrat të meshkujve shqiptarë nuk janë ashtu si që hiqen, pasi meshkujt shqiptarë kanë qef të bje në sy, deklaroi bukuroshja. Kujtojmë se Juliana ka deklaruar më parë se ka qenë edhe një marrëdhënie me Noizin, e duket se tagët më të shumta pas kësaj deklarate kanë shkuar në emër të tij. Ndërka që një lem vjen edhe për DJ Gagzi i Gjellshkirën, teksa nëntorin e vitit e kaluar organizuan një baby shower për djalin e tyre, dhe ajo që e bëri më akoma më speciale këtë fest ishte propozimi për martesi Dagzit, i cili surprizoi dhe përloti moderatorën e njohur. Ditën e sot me Angel është bërë tepër nostalgjike, duke ndarë me ndjekësit e saj disa nga momentet më të bukura të postuara në profilin e saj në Instagram, teksa shkruan: a jam e vetmja që bëm nostalgjike në ditë me shi, sa të vigjil dukemi ose më sakt sa jemi rritur në 2 vjetë. Shkruan Angel i bashkan gjitur një video ku shihet me Dangsin gjatë qëndrimit në shtëpinë Big Brother. Në një tjetër video, moderatorja ka ndarë me ndjekësit edhe një moment kur partneri ka propozuar për martesë dhe sigurisht është tepër e rëndësishme për të, teksa shkruan: pikërisht kur mendoja se nuk mund të më surprizonte më shumë nga ç'kishte bërë deri atëherë. Teksa ajo që ka tërhequr vëmendjen e publikut është fakti se Angel nuk e mban nuancën e propozimit dhe për këtë ka një arsye interesante. Fakt interesant: unë akoma pres të më shfryen gishtat që të më bëjë unaza, ka përfunduar moderatorja.